Lazarati ka qelur sezonin e parë të turizmit me një panajir nga vetë banorët e fshatit, duke hapur dyert e mikpritjes për të gjithë vizitorët. Ky fshat ka hedhur hapat e parë për këtë vit, duke nisur me hapjen e bujtinave apo guest house-eve, duke synuar edhe rikthimin e të rinjve për t'u ofruar kulinari, kulturë e traditë turistëve. Qëllimi i kësaj gjithi është në fakt organizimi i gjithë komunitetit për të pritur turizmin e madh që po vjen në Shqipëri. Lazarati është kufiri i parë me Gjirokastrën, porta e parë me Gjirokastrën, kultura e parë pranë Gjirokastrës, kështu që kush më mirë se ne mund t'i mirëpres. Ndërkohë që banorët po shpalosin të gjitha resurset që ofron Lazarati, të shumta janë gra të duararta të kësaj zone. Ne jemi fshat që kemi çka ofrojmë, jemi fshat që kemi kulinari, kemi vlera, kemi mikpritje, edhe pse jo të njihemi edhe në këtë anën tonë të mirë. Në këtë fshat banorët nuk ofrojnë vetëm kulinari, por edhe punime artizanale, e cila është një traditë e hershme e familjeve lazaratase që po vijon të ruhet ende në ditët e sotme. Këtu kam paraqitur ikona të stilit bizantin dhe një mas të vogël të artit të pikturës në kanavac. Çfarë po promovohet sot në këtë panajir? Këto veshje tradicionale, pikturat, çdo lloj gjëje. Ne të gjitha i bëjmë. Lazarati kohët e fundit po kthehet në një prej zonave të preferuara nga turistët të vendase të huaj, të cilët të dëshirojnë të njihen më nga afër me traditën që ofron ky fshat.